Eni, përshëndetje. Çfarë po ndodh me hetimet për çështjen e call centerave, cilat janë informacionet e fundit që ke për këtë çështje? Në fakt, nisur edhe nga zhvillimet e minutave të fundit, ne kërkuam informacion edhe zyrtarës së policisë, e cila ishte në një konferencë për mediat, specialista kundër krimit kibernetik Suela Bonjaku, pasi edhe ky sektor është përfshirë në hetimin që po zhvillohet për një skem të mirëfill të mashtrimi shumë të gjërë sa i takon të call centerave, apo si që një ndryshe zyrat forex, apo bursat online të mashtrimit, dhe zyrtarja e policisë tha se për këtë rast janë duke vijuar hetimit të theta në bashkëpunim edhe me prokurorin, por edhe sektorin kundër krimeve ekonomiko-financiare. Si pas informacionove që kemi përcjell edhe gjatë ditës së djeshme në Euronews Albania, policia në fakt dhe grupi hetimit që është ngritur për këto raste, pasi kemi dy hetime në prokurorinë e Tiranës dhe në prokurorinë e Posaçme, ka kërkuar informacion në disa institucione si drejtoria e pastrimit të parave, tek tatimet, por edhe kompanitë celulare ku i kërkohet informacion lidhur me disa IP të internetit që janë zbuluar nga autoritetet gjermane kryesisht, por edhe informacione lidhur me transaksione të dyshimta që janë kryer në banka, pasi ende nuk është e qartë se si këto biznese janë kamufluar, por ndërkohë zhvillonin një aktivitet të jashtëligjshëm, siç është ajo e mashtrimit të qytetarëve, të cilët ju ofroi investimi online në bursë, por në të vërtetë kjo ishte vetëm një farsë dhe atyre ju vidhnin parat, ndërkohë që kemi siguruar edhe dëshminë e një qytetare gjermane e cila ka deklaruar se janë në një periudhë të shkurtër në muajin nëntor dhe dhjetor të vitit 2020 i janë vjedhur rreth 9700 euro. Po. Ka shtete të tjera të përfshirë në këtë hetim përveç Gjermanisë? Po, janë disa shtete, pasi dyshohet që këto platforma që sipas informacioneve paraprake janë siguruar në territorin shqiptar nga shteta stohuaj, kryesisht izraelit, por edhe qipriote, kanë ushtruar aktivitetin edhe në shtete si Italia, Franca edhe Anglia, por do të shikohet në vijim nëse do të kemi edhe një bashkim të hetimeve të prokurorisë Tiranës dhe prokurorisë së Posaçme për të patur kështu një tablo më të qartë se çfarë ka ndodhur, por duhet theksuar Esmeralda që aktiviteti i call centerave që funksionojnë si bursa farse online nuk është një aktivitet, po themi, i ri në tregun shqiptar, pasi ka, sipas informacioneve nga grupi i hetimit, ka mbi 7 vite që ushtrohet në mënyrë të palishme, por nuk dihet se për çfarë arsye nuk është goditur asnjëherë si fenomen, donse ka patur informacione gjatë gjithë kohës në rrugë operative nga ana e policisë, por qoftë edhe nga ana e prokurorive. Pa. Eni, pak më parë pam specialistën kundër krimit kibernetik në komunikimin me mediat sa i përket mashtrimit online. Ka raste të cilat po hetohen apo janë identifikuar dhe si kryhet ky mashtrim? Çfarë ndodh? Atëherë bëhet fjalë për një operacion kompleks që është zhvilluar me koordinimin e Europol në disa shtete, bëhet fjalë për blerje online, pasi kjo metodë, sipas zyrtarës së policisë, është shtuar kohët e fundit lidhur edhe me kushtet ku janë gjetur qytetarët për shkak të pandemisë, ku janë detyruar që shumë blerje të zhvillojnë online për shkak të bllokimeve që ka patur apo masave kufizuese. Bëhet fjalë për një aplikacion që ishte shpikur, po themi, nga personat që ushtronin mashtrimin online për transferimin e shumave monetare nëpërmjet bankave me anë të një aplikacioni që instaloi në telefonat celular. Nisur nga ky operacion fakt, zyrtarja e policisë, pra specialista kundër krimeve kompjuterike Suela Bonjaku, i bëri apel qytetarëve që të tregohen shumë të kujdesshëm duke mos përcjell gjatë transaksioneve apo, po themi, komunikimeve në internet materiale apo informacione që mund të shërbejnë personave të cilët janë të interesuar për të mashtruar, pasi sipas saj këta persona gjithnjë më shumë po sofistikojnë mënyrën e mashtrimit të qytetarëve sa i takon blerjeve online. Nuk pati detaje se sa ishin blerat monetare që kanë arritur të përfitojnë këto shtetas, bëhet fjalë për 28 persona të cilët janë arrestuar në disa vende të Bashkimit Evropian, operacion policor, ky ku ka dhënë kontributin e saj edhe policia e shtetit e Shqipërisë. Po. Mirë, Eni, faleminderit.